përshëndetje gjithë shikuesve të Fax News. Në fakt, intervista e sotme është shumë interesante. Kjo për faktin e thjesht që ka të bëjë me historinë, me komunizmin, me vuajtjet dhe pasojat e regjimit komunist në vendin tonë, ku kujt më shumë e kujt më pak na prek të gjithëve në këtë vend. Unë do të diskutoj mbi këtë temë kaq të rëndësishme me studiuesin ERALD KAPRI, siç ju e përmendët, por edhe me deputetin e Parlamentit Çek. Ai është edhe historian, ka qenë drejtori i parë i Institutit të Studimeve të Regjimeve Totalitare dhe Arkivave të Departamenteve të Sigurisë në Çeki, me doktor PAVEL ZACEK, ku përveç se do t'i themi faleminderit për pjesëmarrjen, do të diskutojmë edhe se si ka qenë historia në Çeki kur janë hapur dosjet, si kanë pritur qytetarët dhe çfarë duhet të ndodhë me hapjen e dosjeve në vendin tonë. Do ta fillojmë bisedën me ERALDin. ERALD, sot le të themi që u promovua ose u lançua arkiva online, e cila do të bëjë të gjithë të interesuarit të shohin gjithë arkivën live, pa dorëzuar shkresa zyrtare, pa selektuar informacion. Ku qëndron më konkretisht kjo nisme e cila, le të themi, informon? Po, është herë e parë që ndodh në Shqipëri që të kemi një arkiv online. Pra, jemi mësuar që dokumentat i shohin në përsëritare të mbyllura, por jo që ato të hapen për publikun dhe të jenë në internet aksesueshme për të gjitha. Ne me një grup të rinj vendosëm që të marrim gjithë informacionin zyrtar të mundshëm dhe të hedhim online afërsisht emrat e 50.000 viktimave të komunizmit, pra njerëzit që kanë bërë burg, njerëzit që janë vrarë, fushkatuar e njerëzit që kanë pësuar internim. Në këtë moment që flasim, mundet të kemi akses për të parë aktualisht? Me ason të shkojmë te kujto.al, i cili tashmë është një fondacion me një grup të rinj. Ne ftojmë çdo qytetar i cili gjen të afërmin e vet, që shikon që Iati, Xhaxhai, gjyshi ka bërë vite burg ose është internuar, mund na kontaktoj dhe ne dhe na hap informacion shtesë që mund të di ai, sepse dhe informacioni është i cunguar në rastin shqiptar shumë. Dhe kjo mundësi e arkiv online është një mundësi për ta pasuruar informacionin. Pra, ne mund dim për një person që ka bërë 10 vjet burg, por ne nuk dim për shembull a është torturuar në burg, ku ka vuajtur burgun, a është detyruar të punojë me forcë, a është detyruar të bëjnë tortura. Pra gjithë kjo është një historie që do të pasurohet moment pas momenti. Dhe si do të plotësohen historitë e viktimave, dëshmitë e tyre nga familjarët, nga vetë ata në rastet që janë gjallë, apo me dokumente? Përgjithsisht edhe me dokumente, por çdo informacion që ne do marrim ne do e verifikojmë. Për shembull, si familjarët mund të shtojnë shumë gjëra, por ne do e verifikojmë në mënyrë që historia të jetë sa më e pasur, sa më reale, në mënyrë që çdo kush pasaj kur futet në internet të lexojë histori e të mësojë për të kaluarën tonë. ERALD, ne do na ndihmosh dhe me përkthimin për të bërë më interesante dhe bisedën tonë. Një pyetje shumë të thjeshtë edhe ndoshta informuese dhe naive në të njëjtën kohë. Si ka qenë historia e Çekisë, jo vetëm me komunizmin, por kryesisht me hapjen e dosjeve? Dhe si kanë reaguar qytetarët çek në momentin që këto dosje janë hapur dhe janë përballur me të afërmin që ka spionuar apo me mikun e tyre? The question is, we are very interested to know about the Czech experience. So how it started in 1991, how you decided to open the files, what is your experience with other countries, and when you open the files, did it have any consequences among the society when the files had been opened? Actually, since 1991, it took 5 more years to amend first the law for opening the files. Actually, it was done by a German bureaucratic way, with deleting some parts of the files. And after some years, after public discussion, we decided to change the law. And when our Institute for Study of Totalitarian Regimes and Security Services Archive, these two institutions were established, we decided for most liberal opening the files, access to the files. Really translating. Eksperienca çeke ka nisur në vitin 91, ata fillimisht kanë adoptuar një ligj të ngjashëm si ligji gjerman që kemi dhe ne momentalisht deri në vitin 96. Më pas vendosën që dosjet të hapen në mënyrë të plotë, pra në mënyrë pa sekrete, pa fshirë emra, dhe mbas vitit 96 ata kanë pasur një eksperiencë që çdo gjë të bëhet publike, pra nuk kanë kursyer asgjë. Actually, we decided not to delete any part of our history. We decided that there is no way to understand the story without names. Pra ne vendosëm që të mos fshim asnjë emër. Do të treguam gjithçka, sepse kjo është edhe mënyra më e mirë për të kuptuar historinë e vendit tonë. Some people, of course, in the beginning were scared of some private information, but they were not
in such a scale in these kind of materials. Sigurisht që pati shqetësime në fillim fare duke publikuar emra, por asnjëherë kjo gjë nuk u përkthye në një lloj problemi për shoqërinë apo për vetë ta persona. After creation of our institute and our archive, we decided to digitalize all these materials, especially files, and in a relatively short time we did certain millions of pages. Mbas pak kohe, ne menjëherë filluam të digitalizojmë të gjithë informacionin dhe dokumentat, të paktën 30 milion dosje, të cilat tashmë janë vendosur dhe online. 30 million. So if you like, I mean, check, it's open for children, but also foreigners. You can ask via mail the archive. You can check on the website of the Secretariat Archive about the file. You can get through the records, 5 million records related to former archive of security. Ajo që kam bërë të mundur është që ti mund të hysh në website-in e institutit që ata kanë në Çeki, mund të kërkosh me emër personi dhe do të dalë dosja e personi, informacionet e personit dhe gjithçka që ai ka bërë ai person. Pra është gjithçka 100% e hapur dhe aksesueshme vetëm për Çekët, por për gjithë botën. For example, if you like to get the file of PAVEL, our famous president, and after 1999 our president, you can get it on CD, for money, and you can study these materials at home. So I think it's very useful, very open for the public, and something new we could use modern technology in the 21st century. Hapja e dosjeve nuk ka kursyer askënd, madje dhe ish presidenti dhe heroi i vendit të revolucionit, zoti Václav Havel, edhe ai ka një dosje që ka online dhe çdo kush mund edhe ta pronotoj online, të hidhet në një CD me një pagesë të vogël dhe mund ta marrë në shtëpi edhe ta studojë për ta parë më tej. Pra kjo është eksperjenca çeke e cila ka një transparencë të plotë dhe pa kursyer asnjë. I'm going to ask, po pyes në anglisht dhe pastaj për tim. I'm going to ask how citizens behaved after that. Did they find it many traitors between them? Pyeta zotin ZACEK se si reaguan qytetarët dhe a pan që kishte shumë tradhtar mes tyre? Did they feel disappointed? In the beginning of 1990s, they were waiting for these files because of that. They were looking around, and they were trying to get these traitors. But it was not open. And that idea or that situation is out, or after 20 years when we open the rest of the files, now we can get materials for foreign espionage or military intelligence or something. They are not looking for that. What I remember, when I was director of our institute, I was invited to the research room. There was 3 generations of family of political prisoners. All of them, they were looking into files. And they told me, and for me it was a real privilege to hear it. Thank you, now we trust our state, now we trust you. And we wait 20 years for this access to these materials. And it's something very, very special. Now we know that state is on our side. So it was a question of trust. Që në vitin 91 kur nisi procesi, ishte kjo dëshira e madhe për të zbuluar bashkëpunëtorët dhe tradhtarët dhe ata që kishin sjell probleme në shoqëri. Dal nga dal kjo çështje filloi të bëhet dhe më nxehtë dhe më pas kur hapën dosjet, pavarësisht një lloj ndoshta tronditje fillestare, kjo gjë nuk ndodhi, por përkundrazi ata që kishin vuajtur në përburgje dhe që patën mundësi të shikojnë dosjet e tyre, të bëjnë publike, i tregonte njerëzve se si ata kanë vuajtur, falenderuan për të gjë, domethënë ishte më mikpritse kjo gjë. Përkundrazi dhe kjo u pati një lloj besimi të madh ndaj qytetarëve dhe veçanërisht ata që kishin vuajtur ndaj shtetit të tyre në Çeki. Një pyetje që do donim të dinim ishte nga ajo çfarë ju dini për Shqipërinë dhe ajo të çfarë sjell historia shqiptare e komunizmit në Shqipëri krahasuar me atë në Çeki. Ka pika takimi dhe ky proces i hapjes së dosjeve, nëse Çekët pritën 20 vjet, ne kemi pritur tashmë 28 dhe nuk e di me sa të tjera kur do arrim që të kemi akses të plot në dokumentacion, të informohemi për atë çfarë ka ndodhur. Ka pika takimi në gjithë këtë proces? Based on your knowledge, what can find some similarities between Albanian communism and Czech communism?
And also in the Albanian experience of open files that started just 2 or 3 years ago. What do you think would be better to do that? Also based on the Czech experience, but what would be the best for our society also? Actually, to open not just so-called operational files, victims, but also agent, personal files. Yeah. Then the personal files of members of STUDIUESIN and other powerful agencies of communist regime. Of course, in these files you can usually find the documents about how regime looks like from the inside, which is very important. Zoti ZACEK thotë që duhet hapen jo vetëm dosjet e viktimave, por edhe bashkëpunëtorëve të nivelit të ulët, por të hapen edhe dosjet e oficerëve dhe njerëzve që kanë punuar në këto struktura, veçanërisht në sigurimin e shtetit, për kuptuar se si ajo funksiononte nga brenda. Pra kjo ka shumë rëndësi për mënyrën dhe për qasjen ndaj publikut. Pra mënyra se si vetë oficerët punonin dhe kishin ngritur strukturën brenda shtetit. In these files there is the real policy of communist regime against terror. I think from the secret point of view, of course, from the secret police point of view, but also documents evidence about crimes of communism, how they infiltrate society, how they penetrate social groups. I think that's really important because without these materials, without the documents, there is no way to understand the whole social regime. Pra shumë e rëndësishme për të hapur dosjet operative për të kuptuar se si kanë punuar agjentët e sigurimit dhe oficerët, për kuptuar mekanizmin që ata vepronin, për kuptuar krimet e tyre, pra për të shkuar brenda sistemit komunist dhe natyrës kriminale që e kishte, sepse vetëm duke hapur këto lloj dosjesh, atëherë ne mund të kuptojmë natyrën e vërtetë të komunizmit. What will be very important for our future international projects to compare the system of state security in our countries, to compare Soviet influence in some particular times, and then to put together this kind of special communist puzzle. Kjo është një gjë që po vazhdon në vazhdimsi, sepse edhe zoti ZACEK merret në Çeki akoma. Ideja është që dhe me hapjen e arkiveve më shumë të tjera për të pasur një lloj bashkëpunimi mjaft vende, për të bërë një krahasim më të besueshëm, për të kuptuar fjala-bie influencën ruse në mjaft vende të caktuara dhe më pas për të pasur një lloj ngjashmërie midis komunizmeve të vendeve të ndryshme. Çfarë ndodhi me tradhtarët? Nëse do të cilësojmë të tillë, ata që bashkëpunëtorët, spionët, pasi dolën emrat kush kishte spionuar kë, pati një proces pas zbulimit të emrave, çfarë ndodhi me ata që kanë spionuar, kanë dënuar? Po. So what happened with, let's say, people who've been responsible for the crimes, collaborators, officers of security? What happened with them in the Czech Republic? Did you send them to the courts to judge them? Some of them they were taken under investigation. Since 1991, we established the Office for Documentation and Investigation of the Crimes of Communism, and I was working for this office in the 1990s. We started to investigate some members of secret police, some members of communist nomenclatura, some members of war guard, and others. But it was not such a successful process. I have to say it was the same process like in Germany or in other countries. And if I want to answer why, that's not simple answer. But we have to start that process because with justice we cannot, with this kind of justice we cannot rebuild a new democratic system, a new legal system. We cannot get the rule of law. Okay. Në Çeki ka nisur që vitin 1991 me anë të një institucioni të posaçëm për investigimin e krimeve të komunizmit, të oficerëve, të nomenklaturës së lartë komuniste. Pra është një proces që ka qenë në vazhdimsi, një pjesë e tyre kanë filluar të ndiqen dhe në atë kohë penalisht. Sigurisht zoti ZACEK shpreh edhe një farë indinjate sepse në Çeki nuk ka qenë shumë të suksesshëm
me dënimin e shumë këtyre personave përgjegjës, krahasimisht me rastin polak dhe gjerman, ku ka pasur më shumë të dënuar për krimet e komunizmit. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme, thot ai, për shoqërinë, për procesin legal të demokracisë, se dënimi i tyre dhe këtyre përgjegjësve të këtyre krimeve është tepër i rëndësishëm. Madje edhe në Çeki ata vazhdojnë sërish të këmbgulin që një pjesë e madhe përgjegjësve të shkojë deri në fund me ndjekjen e tyre penale dhe dënimit të tyre. Ndoshta një pyetje të fundit për zotin ZACEK dhe pastaj do të vazhdojmë bisedën bashkë, Erald. Për Shqipërinë, çfarë këshilloni? Sistemi i hapjes së dosjeve dhe qasja e qytetarëve ndaj dokumentacionit do të jetë tërësisht i hapur, pra çdo qytetar të ketë akses në këtë informacion, apo të jetë i mbyllur, i strukturuar, i menaxhuar, se si mund ta cilësojmë gjithë procesin e qasjes në dokumentacion? What do you advise about Albanian case? Should we start with this German model when there will be restriction gazing in the files, or we should choose the Czech model when everything should be transparent in our society? Of course, I prefer our model, which relates to Polish model and which influences also the Ukrainian model. So, if our colleagues in Kiev could open KGB files from former Soviet Ukraine, there is no reason not to do that, for example, here. So I support this way. I can repeat that without deleting part of history, without deleting the names, especially the people who are involved in this system. I think that's not good for national history, it's not good for national memory, and it's, if I can say, something against the victims. Sigurisht thotë që unë do të preferoj për Shqipërinë rastin çek, rastin që ata kanë atje, pra modelin e transparencës të madhe, ashtu siç u bë edhe në Poloni, edhe siç po bëhet aktualisht në Ukrainë. Madje kur e bën dhe Ukraina thotë që ka qenë në influencën ruse dhe mund të ketë probleme për të, pse mos e bëj edhe Shqipëria. Ai mbështet modelin e zbulimit të gjithë emrave pas dallim, sepse ai thotë që edhe kjo është një respektim i madh për viktimat. Pra duhet të dalin emrat, pra nuk ka kuptim që ata të mbahen të fshehur. Dhe në rast se ne e bëjmë ose tentojmë të mbajmë të fshehur sërish, kjo jo vetëm që në farë mënyre nuk i nderon viktimat, por edhe nuk i shërben shumë procesit. Por dhe i fyen dhe procesin. Erald, ju keni punuar tashmë, nuk është se lindi sot projekti dhe u zbatua sot. Nga të dhënat aktuale që ju keni, ka qasje të qytetarëve përveç se sot u hap, le të themi, digitalizimi, po edhe më herët një dëshirë për të ditur më tepër, apo janë vetëm familjarët ata që kanë kërkuar të dhëna, le të themi, për viktimat e komunizmit? Ka shumë, sepse bëhet fjalë për rreth 50.000 viktima. Imagjino 50.000 viktima kanë familjarët e shumtë dhe secili ka një farë interesi për të zbuluar historinë e familjes vet, të afërmit vet, mënyrën se si janë ndjekur, si janë internuar. Nuk ka asnjë arsye. Për shembull, ne në investigimet që po bëjmë me grupin e kërkuesve, tek pjesa e internuarve nuk ka as vendime formale. Pra nuk ka një vendim që i kanë marrë, i kanë çuar në Tepelen, në sallër të Lushtës. Ekziston edhe komisionet e famshme, por ekziston edhe dëbime, pra nuk merret dikush një vendim formal. Kjo është shumë e dhimbshme. Por njerëzit janë shumë të interesuar, e pa vetë edhe në konferencën sot që kishim me 10 ish-përndjekur politik, të cilët shprehin revoltin e tyre shumë natyrale dhe ligjshme për të kërkuar më shumë informacion. Pra, siç shikoni, qasja që vjen nga ish-përndjekurit, nga historianët, nga studiuesit, kërkojnë të zgjedhin modelin çek, modelin më i suksesshëm i hapjes së dosjeve. Zoti ZACEK është nga personat kyç në këtë element, ai ka qenë nga nismëtarët e kësaj dhe sot është këshilltari felebie numër 1 i këtij procesi në Ukrainë. Pra është një person shumë i rëndësishëm për këtë pjesën dhe sigurisht ai na thotë ne që do zgjedhim përgjithësisht të model. Pra nuk ka kuptim që dosjet të publikohen vetëm në mënyrë të kufizuar për familjarët, pa u bërë publike dhe pa treguar emrat e njerëzve. Aq më tepër që sot që po bëhet fjalë mbi 3 dekada që ka rënë diktatura komuniste dhe nuk kemi për transparencë të plotë. Unë mendoj që ka ardhur koha të bëhet transparencë të plotë, plus që dhe ligji ka nevojë për amendime, për politikën, për sistemin e drejtësisë, duhet të bëhet se s'bën e hapur. Pra sot që ne flasim ka legjenda për një numër të caktuar të deputetëve që janë bashkëpunëtorë të sigurimit, por ne nuk i dimë ata konkretisht, sepse ligji ende i mbron ata. Ligji duhet amenduar dhe do dalin në mënyrë transparente kush janë këta. Ka drejtë jeshile që procesi i hapjes së dosjeve të jetë proces i hapjes së dosjeve totalisht, pa pjesën e fshirjes së emrave, djegjes së dokumenteve dhe zhdukjes së tyre? Unë besoj se po. Institucionet që kanë nisur punë këto vitet e fundit po konsolidohen në farë mënyre dhe me kalimin e kohës e me vullnet më të mirë do të kenë ndryshime të ligjit. Edhe ndryshimi i ligjit do kërkojmë një hapjen e dosjeve në kuptimin që
ato të bëhen publike. Një pjesë e madhe po digitalizohen aktualisht, kjo do të thotë që rruga për të bërë ato online është tepër e mundshme edhe në Shqipëri. Dhe me pak vullnet, unë besoj që një periudhë shumë të shkurtër në Shqipëri mund të bëhet një transparencë e madhe. Të shpresojmë sepse kemi akoma viktima të komunizmit që fatmirësisht janë gjallë dhe janë dëshmitar okular të asaj çfarë ka ndodhur dhe nuk mbartin urrëtie me vete, pra nuk e kanë trashëguar urrëtien ndaj komunizmit tek fëmijët e tyre, pra kanë ruajtur le të themi linjën e tyre të gjakut nga urrëtia, por duan të dinë çfarë ka ndodhur me jetën e tyre. Por trashëgimtarët, fëmijët e të përndjekurve, nipërit mbesat, do jenë edhe këta aq të aftë sa të falin atë çfarë ju ka ndodhur? Unë mendoj se falja ka ndodhur. Ka ndodhur falja. Ka ndodhur falja. Do të them, edhe në kushtet e një mbyllje, kur mundësia për të bërë hakmarrje ka qenë, nuk ka ndodhur. Realisht falja ka ndodhur. Ata e kanë treguar që nuk kanë trashëguar urrëtien. Flasim për një proces të rëndësishëm historik për të kuptuar çka ka ndodhur. Është mësuar brezat e rinj me këtë çështje. Përsa për pjesën tjetër të hakmarrjes, kjo gjë është e mbyllur tashmë, nuk besoj se mund të ketë asnjë problem. Madje, ne kemi parë rastet e fundit, fjala bie zoti Max Velo që ka hapur dosjen e vet, edhe pse me emra të hequr, ai ka kuptuar se nga kush e ka pas të keqen. Por nuk është hakmarr, ose nuk askush nuk e ka bërë këtë gjë. Kjo gjë është e kaluar, mendoj. Si është parashikuar në ligj këtë për shikuesit e thjeshtë, jo për ata që ulen dhe studiojnë arkivat, për ata që kanë qenë të përfshirë, për ata hetues që kanë kryer krime, për ata që kanë spionuar në kuptimin literal të fjalës. Çfarë parashikon ligji? Çfarë do ndodhë me këta persona? Po ligji parashikon që këta persona në rast se punojnë në sistemin diplomatik, në polici aktualisht apo edhe në sistemin gjyqësor, duhet largohen nga puna. Por duhet largohen në mënyrë të heshtur, të autoriteti, jo të bëhet në mënyrë publike. Po kjo nuk është akoma për politikën, fjalë. Do ata do të vazhdojnë të jenë politik në rast se ka, se të presim rezultatin. Lustracionin ne nuk e kemi pasur të plot asnjëherë. Ndoshta do ketë nevojë për të ardhmen. Ndoshta ka shifra të vogla. Për shembull flitet nëse mund t'ja themi një lloj gjys konfidencë për një numër sa gishtat e dorës e deputetëve që janë bashkëpunëtor, por duhet të ikin, domethënë ligji duhet të ishte që ata nuk duhet të ishin deputet sot. Në këtë moment ne sapo hapëm një temë që do të na mbaj këtu nëse do ta diskutoni me ditë të tëra. Por besoj që përveç mundësive të tjera që do të diskutojmë në Fax News, mundësia është edhe që ata që janë të interesuar të informohen nëpërmjet kujto pikal. I would like to thank you for being in Albania, share the experience with us, and maybe one day we are going to be same as Czech Republic, that we are going to have all the information. Good luck. Go for it. Okay, cross the fingers. Falenderova zotin ZACEK për prezencën e tij në Shqipëri dhe për ndarjen e eksperiencës dhe të shpresojmë që do të vijë dita që edhe në vendin tonë të kemi akses të plot me informacionin, njohurinë për atë çfarë ka ndodhur në komunizëm, të falim sigurisht, por dhe të ecim përpara.